Punonte në ndërtim në Maltë, fadroma, godet 34 vjeçarin shqiptar. Një 34 vjeçar shqiptar është plagosur rënd pasi u godit nga një fadrom në një kantier ndërtimi në një qytet të Maltës. Policia vendase ka sqaruar se ngjarja ka ndodhur rreth orës 11:30 së shtunës. Një ekip mjekësor u thirr në vendin e ngjarjes për t'i dhënë ndihmën e specializuar shqiptarit I cili aktualisht po trajtohet në spital, ndërsa një hetim për aksidentin po vjen.